Pame cilat i publikon Klani, edhe cilat besoj nëse mundet nga regjia që edhe misafirët t'i ken, eventualisht t'a kemi në sfond, sepse janë pame cilat naturisht dhe duhet të komentuar dhe shiet teksa shka përder dhe t'ky grup i madh me shumë pjestar, paramilitar, ja këtu ku është, në sfond, e shohim. Do të lëviz këtu. Momenti i futjes policisë në objektin e manastirit të Banskës. Dhe janë pa me diku 3 minuta nëse nuk gaboj. Natyrisht janë pa zë këto, sepse tu shihet edhe luftime, gjuajtje me armë. Si që përshin e automjetet e policisë, janë ato cilat natyrisht janë të kaltra. Padil, interesantet të pak. Po? Po, ne do të mendojmë shumë për ata djemë që kanë qenë aty. Do të nadridhët shpirti, për arsye se nuk është thjesht në mbreshërin e armëve të e pat si fishloshin plumat atyre. Edhe të krenohen. Është pjesa e nëpër male që shihen duke ikur. Ajo është, ma mërë me nësë, është taktike policisë tonë që ju ka kriju një hapsirë dalëse për të tërheqë, në mënyrë që mësë, në mënyrë për arsujë se të këshim bedë ngujuar, do të kishte pasë edhe civilë vravë. Në radhë parë këshin qenë të ekspozuar ndaj rrezikut pelegrinët. E dyta do të kishen të ekspozuar edhe personeli i manastirit. Se pati konspiracionin ndryshme se ka patur negociata, se si të lirohen, eventualisht. Jo, e natyrshme. Jo, është e natyrshme të negociot me terrorist? Po, jo. Po, e natyrshme të orë. Ka hedhur poshtë, ka hedhur. Është e natyrshme të thu udërzonë. Si kjo përbën suksesin. Këta që po ikin këto, janë pjestar të policis apo janë të grupeve që ka nikë? Janë njësia jonë. Shiko, suksesi kishme qenë maj malë nëse kishme qenë 20 arrestuar, sigurisht, por... Këta janë duke ikur. Kishme qenë maj vogël... Këta janë duke ikur. Këta janë duke ikur. Pa qartëson nga regjia? Po, po. Se tani i kemi këto pamje... Suksesi kishme qenë maj vogël në që se s'kishin me arrestu fut fare. Këta janë duke ikur janë. Duke ikur, duke ikur janë. Pa qartësojnë duke ikur. Të mra fati malin, fakt është edhe... Kufiri, ja? Kufiri, po. Po, kuj... Ja këtu, ja ku i kemi këtë moment. Duke ikur në për pjesën e pyjeve. Po, kjo është kujnë dojnë në rrëzë. Ja, kjo është kuj moment. Edhe si duket jam pa armë, a? Jo, disa kanë. Jo, jam pa armë, në. Disa kanë, ho. Tu jam me dronë... I largimit. Me dronë të filmuar. Duket të rrëqe, ja ku është shumë. Që e harben? Do të gjëllimi ka qenë edhe njerë. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 20 kanë qenë gjithsejt. Qëllimi ka qenë që pas vrasjes së afrimit, shpresa atyre ka qenë që reagimi policisë sonë do tjetë me një herë shë makëmars, të futën brenda në manastirë dhe pastaj aty gjatë natës do të ndodhë të masakrë e vërtetë dhe do të krijoj alibia e sulmit në manastirë. Kjo është krejt që ka ndodhë. Që ka po mirë dhe majnë që autoritetet tona të sigurisë, që nuk kanë dërymë njerë, kanë kriju kordonin e sigurisë. Kjo ka po pasaj që manastiri me reagu edhe me boni lojt distancimi, për shemëll pelegrinët që kanë qenë aty janë zhëndosë në një zonë, në një objekt tjetër, afër manastirit. Edhe kjo mandej ka po që policia jonë me ju të regu që i keni një 3-4 orë afat nëse dëni në njani me mbet edhe në i dit andeses, po mundë më shprej me këtë gjuhën tjetër, po ideja është që aksioni ka përfundu mënyrën matë mirë të mundshme në kuptimin që është eliminu grupi terrorist, pra. Po, është shpartaluar në këtë pjesë, po është dhe në si hapsirë që
grupi tjetë funksionale dhe diku tjetër, sepse ka patur të arresuar diku tjetër, apo jo, Blerim? Jo vetëm tek pjesë, kjo pjesë. Po, si pas gjitha gjasave, po, sepse del ky numri 6 në Rashk, 4 këndej, deklarimi Vučići që janë 4 e organeve to, këtu fotografia fletë më shumë se shka do fjallë tjetër që tregon që këtu janë bi 15 vetë e që bara spëshohet për afërsisht, se nuk është ditë kura janë 30-40, numri sakt, kështu që për afërsisht e kemi një barazim me të arrestuarit tonë këndej në numër. Prandaj kjo ikje dhe kjo tërheqje e këty në teroristave, ikje. Kjo është ikje, klasike. Ikje, ikje. Ta po ikje. Ata kanë qenë në objektivin e snajperit tonë. Po, në gjë, ata... Shuan që nuk është e vërtet vrasja e Radojçić, po mënaj, Plagosi, nuk ka qenë pjesë a aksionit, pak të. Dhe që kjo është ka pëndod tash me këto informacionet nga Serbia, është përpjekje për me arsjetun një zhduket mund shmeti nga Serbia, me që duhet me pas parasysh, aja që ka sot kalon shumë për shtypjet të hidhur. Në perëndim është takimi i orëve të hershme të mëngjesit presidentit Vučić me ambasadorin rus në si zakonisht. Po, Bocan Harçenko. Si, po. Ajo që, kjo ikje, shë kjo ikje, është nën objektivin e snajperit tonë. E gjitha ka qenë, mirë po, policia jo nuk ka gjujt një ikje. Nuk ka gjujt, ka mujt tje eliminoj edhe një ikje, nuk ka gjujt një ikje, që konsideroj që prap se prap, ekziston ajo jo marrveshja. Jo, është shpirti i jon i vërtet. Nuk kanë pamë të cilat janë filmuar me drones këto. Absolutisht janë pamë dronit. Po kur i kanë pamë dronit, ai ka mujt me pallë me dyrbi, po ata e kanë pasur në marrveshje, domethënë. E kanë pasur në objektiv. Nëse këto e zgjatëm emisionin natyrisht duke dashur që padyshim të japim informacionet e fundit, janë zhvillime të cilat natyrisht janë në plan të parë i kemi dhe pasi diskutim që tentojmë të marim informacione nga gjitha anët në mënyrë që ta plotësojmë mozaikun me të reja të fundit, andaj natyrisht nuk e harrojmë veprën e policit të ndjerë edhe urdhrin hero i Kosovës që ja dedikoi presidentja e vendit Vjosa Osmani, policin Afrim Bunjaku, dhe pas një diskutim që mbytyja të këtij emisioni të jetë i shoqëruar me momentin kur presidentja Vjosa Osmani e dekoron dhe i ndan urdhrin hero i Kosovës tek familjarët e vet, një pjesë shumë emocionale dhe natyrisht me pamje të cilat për pak minuta do të shoqërohen në mbytyjet e këtij emisioni. Falenderoj mysafirët për pjesëmarrjen dhe le të jetë mbyllja e emisionit një lloj dedikimi për natyrisht këtë vepër që për gjithë edhe ne edhe për gjithë ata të cilët e duan Kosovën është një heroizëm i vërtetë.